Tregtarët e fotoaperimeve të qytetit të Durrësit shprehen të rrezikuar nga tregu informal që sa vjen e rritet jashtë dyerve të markatës. Kjo kategori ambulante nuk paguan taksa dhe si pasoj çmimet janë më të ulta, duke bërë që konsumatorët të drejtohen drejt produkteve të tyre. Ata që paguajnë taksa shprehen si kjo konkurrencë është e pandershme dhe duhen marrë masa nga organet kompetente. Tregu është shumë i madh. Ne jena se bashkia për nesh punon. Merë taksa dhe merë gjitha. Ta që unë jam i detyre, unë për gujtë taksa. Po, pa. Miba, për punën e tregut, tregut ka darë komplet jashtë. Ne së punojmë fare, s'kena punë. Kur deri tregut jashtë, ne blokohet puna. Arsyeja? Arsyeja. E ka 9 vjetë bashkia, s'kena është. Po. Po, pa leje janë, pa taksë, pa gjo. Problemi është arsyeja të zëmë, kjera e këtë nuk lapë. O blokohet rrugë komplet. O zonë rrugë komplet, se këllë visë. Shka as par, as drejtësia, as rëmblë, as tis vjetë mojnë një mas farë. Po ku do më kalu? Do më kalu? Do të kalu një rrugë, s'ka kukullon. Do të vitë bërë bazar një rrugë, s'ka kukullon. Po të vjetë makinë, s'ka kukullon. O bako rrugë. Problem i jashtë. Dhe shprejnë, dhe shjashtë. As i gjonë s'pakujnë, 5-5 lekshë, futin gjepë, 5 lekshë. As i gjonë s'pakujnë, bako rrugë më gjatë. E du të pakujnë qëranë, se pakujnë dhëtë. Ku të pakujnë? Ku të qëkojnë? Ku që të pakujnë? Ndërkohë, qytetarët shprehen se në krahasim me vitet e shkuara, ata blejnë më pak. Kjo ka ardhur si pasojë e uljes së të ardhurave dhe nga çmimet e larta që për ekonominë e tyre nuk janë të përshtatshme. Kështu për qytetarët nuk ka mbetur zgjidhje tjetër më e mirë përveç se të drejtohen aty ku produktet janë më të lira. Shprehet një lloj, edhe si viti ka qenë. Janë gjetur disa nga disa nul. A vjen më shumë? Më pak. Më pak? Më pak se detyrimisht, më pak se rroga s'ka, pensioni s'del. Po produktet? Cilësia është e mirë. Po, sasia, cilësi ka. Po, s'ka para. Po të shtrenda jenë, po që të bëjmë ne? Po unë s'kimi, zhajo, hajtë mu, që të bëjmë? Po, për sa një vitin e kaluar, si o duke të shmirë? Po, ma mirë dë bëhë, atë ma mirë pak, ma mirë, ma mirë, ma mirë. Ne profesionalisë më si pensionisa janë shtrejnë i bërneve. Ja, janë shtrejnë, po. Pensionë marë pak.